Vendet e Europës kanë sinjalizuar do kemi shkurtime, sidomos Gjermania thot ujë në shkolla, ujë në ambiente publike nuk do ketë. Kursimi i energjisë është tema e ditës, është kryefjala e ditës sotme. Situata energjetike sot në vend paraqitet e qëndrueshme në Kaskad. Kapacitetet gjeneruese të kesh janë në disponibilitetin 100% të tyre. Pra kemi një rezervë energjetike që shkon në 458 gigawatt, një kuot 268, si kur ndonjëherë kjo kuot në një vit të thatë nuk është shënuar në asnjë vit të thatë kesh. Të shpresojmë që shirat në gjysmën e dytë të shtatorit të rinisin. Kemi një mot i cili ka filluar me reshje gjatë kohës gushtit dhe pra shikimet janë të mira optimale që 4 muajt e ardhshëm do kemi reshje. Me këto kuot që neve kemi gati 26-28 metra nga kuota optimale dhe që mund të përthithim plota deri në 2000 metra kub dhe t'i absorbojmë ato, pse jo do më thënë me prodhimin energjisë dhe kur të ketë kaq reshje mund të kemi dhe eksport për bërë sasinë e nevojshme të financiare që ne të përballojmë edhe më pas dimrin e acartë që është problemi ngricave, të shumta reshjet mungojnë, prurjet nuk janë më gjatë janarit edhe shkurtit.